Viti 2026 sjell tronditje të mëdha emocionale për disa shenjat e zodiakut, duke shënuar fundin përfundimtar të marrëdhënieve që nuk kanë më kuptim. Darë që do të ndodhin këtë vit nuk janë rastësore, ata vijnë si pasojë e krizave të grumbulluara, lodhjes emocionale dhe pamundësisë për të ecur përpara së bashku. Akrepi dekadës së tretë do të përjetojë lëkundje të mëdha në jetën personale, me Uranin që qëndron në shtëpinë e 7 deri më 26 prill 2026, pritet ndarje të papritura dhe përfundimtare, sidomos nëse lidhja ka qenë toksike apo e lodhur. Shqiptari ditëve të para do të jetë në qendër të ndryshimeve pas 26 prillit, kur Urani kalon në binjak. Marrëdhëniet e tyre do të përballen me kriza të papritura dhe vendime të shpejta që mund të çojnë në ndarje. Peshorja e fillimit të dekadës së parë do të ketë përballë Saturnin dhe Neptunin e dash. Kjo përballje planetare sjell zgjidhje të dhimbshme, ndarje nga marrëdhënie pa baza të forta dhe pa të ardhme. Luani veçanërisht ata të lindur në fillim të dekadës së parë do të ndikohet nga Plutoni në ujor. Nëse marrëdhënia ka pasur çarje më parë, 2026 do të sjellë ndarjen përfundimtare dhe të pashmangshme. Ky vit kërkon guxim për të lënë pas të vjetrën dhe për të hapur rrugën drejt rilindjes emocionale. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.